Urdhëro, një nga këto faqet e famshme, nga i gjen këto tituj bombastik, më vëlla, çfarë titujsh, më vëlla. Shi çfarë thotë aty? A të ka humbur kuptimi i jetës? Ja zgjidhja. Hajde. Mbulesa ime që ka faqja. Të ka humbur kuptimi i jetës? Vendos dorën e djathtë në gjoks dhe thuaj tre herë, O Zot, me pushtetin tënd prish çdo magji, mallkim, mësysh, nuskë, nyje, që kanë lidhur kundër meje dhe familjes time njerëzit. Dërgoja vetëm atyre që i konsideron miq të ngushtë. Me miliona klikime edhe thu ti që s'ka budallej rreth e përqark nesh. Po ka bra se çdo lloj postimi mytet nga klikimet. Nuk ekziston kjo gjëja, nuk ekziston. Të ka humbur kuptimi i jetës, e po më ka humbur kuptimi i kuletës dhe i qepës. Kështu që kujdes, mos u mashtroni nga emrat e faqeve, mos u mashtroni nga emrat e faqeve.